Ministri për Europën dhe punë të jashtë me ditëmir Bushatit ndodhet në Japoni, në një vizit zyrtare ku është pritur nga homologu i ti japonez Taro Kono. Në fokus është bashkëpunimi dy palësh dhe thelimi i mardhënive ekonomike mes dy vendeve. Për këta arsye, Bushati është takuar edhe me Ministrin japonez të ekonomis, trektis dhe industris. Në takime u diskutua lidur me mardhënin aktuale ekonomike dhe intensifikimin e mëtejshëm të, të tyre. Bushati falenderoj për ndihmën e deritanish me japoneze me projekte për zhvillim. Kreu i diplomacisë shqiptare dhe përfaqësuesit e biznesit shqiptar zhvilluan një takim me Federatën Japoneze të Biznesit, ku diskutuan mbi mundësitë dhe fushat konkrete për të investuar në Shqipëri, si energji, turizëm dhe infrastruktur.